para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ai është fenomeni i momentit, çdo dalje e tij bëhet kryetema e portaleve dhe medjave roz. Po flasim për Luiz Ejllin. Që pasi doli nga spektakli më i famshëm, ku triumfoi, fama e tij nuk po ditë ndalet. Së fundmi, në Instagramin e tij, ai na ka njohur me një nga kujtimet më të bukura të fëmijërisë. Bëhet fjalë për një murgesh në shkodër, e cila me së duket I ka dhënë mësimet e para në muzikë. Më mësoi që të këndoja dhe sot I kërkoj falje për sherrat që bëja në atë kohë. Ka shkruar Luiz Ejlli në foton që daton në vitin e largët 1997. Luiz Ejlli njihet për mirënjohjen e tij, sidomos për njerëzit që e kanë ndihmuar në kohë të vështira.